Xhaxhaji është njeriu shumë I dashur për secilin prej nesh që ka pasur fatin të ketë një të tillë si Hana, vajza e Mozzik. Ka qenë Getinjo që ka publikuar disa fotografi me mbesën e tij, të cilën e ka vizituar në Zvicër dhe përmes rrjeteve sociale ka shprehur dashurinë e madhe që ka ndaj saj. Njeri I vetëm që e dum këtë botë, Hana Aliu. Unë nuk e shpreh dashninë ai sa kam për të. Se vetë jam lloj këtij tipi, por nuk ka njeri që e dum më shumë këtë jetë, ka shkruar reperi. Hana është fëmija I parë I familjes dhe padyshim që prezenca e saj ka sjellë shumë harmoni dhe dashuri për të gjithë. Nga ana tjetër, Loredana po vazhdon lidhjen e saj me futbollistin e Borussia Dortmundit, Karim Adeyemi.